Pasha Zotin, sa tham, t'i lan këto sene, bre. S'po du mu marrë me ta, se s'kam përfitim kurgjo. Unë nuk marr kurgjo prej buxhetit Kosovës. As s'kom marrë kurrë, pasha Zotin. Unë i kam senet e kryme në Suedi, po më dhe më shpia ti ko pesha kështu. Pare jo, shokët e Hashimit, jaranat e Hashimit, PDK-ja, vesh në desh, qysh more burrë, po keni ftyrë edhe me dalë para media me folë, tani me thonë, e do në Hashimin, pasha Zotin ja, ju e doni veç vetë vetën. Normal që unë këta lëvizjen e këta si duhet në me pa me sy, e di që këta janë kundër Hashimit, e di që këta kanë qu dosje, e di që këta me mujt, kur nuk e lëshojnë Hashimin, edhe Kadrin edhe ata tjetë. Po për juve, nuk e kum ditë. Që është mëre, nuk dilni asnjë protest me organizu, i keni lonë mëshirën e Zotit, i keni lonë si me kon jetima, po Hashimi ka gabu, që s'më ka morë mu atë vetin atë ku, unë me kon kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Unë e kisha mu sheshin me protesta për çdo javë, deri të që dalë Hashimi. Ju garantoj me jetë që i kisha mush. Unë ju më përpjek si person privat, si rapsod, dy protesta i kum thirrë në Prishtinë, me endjen të bu 50 vetë, 60. Qype që jo ka një. Tani nuk di, me juve po flas me juve, partisë Hashimit. Kur të vjen ai, se ka marrë kismet, qysh keni ftyrë me i dalë për para, që atëre me i thonë, që atëre me i thonë që keni bo diçka për ta. Nuk di a ka me ju besu apet. Unë po shpresoj që nuk ju beson. Unë jam i drejt, unë flas drejt. Unë që thash, krejt partit nuk kanë bo kallamaz. Asnjë s'e du hiq. Për hatër të Hashimit e për hatër të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Partinë Demokratike e kom përkrah prej që është formu. Gjithmonë, kom luftu për ta. Si opozit e vetme, person opozit i vetëm kam qenë që më tha një deputet edhe kur u takova për të spja se ki jam, më tha je opozit e vetme. Atentate, burg, dreq, dëbirë, kërcnime, krejt, veç ka janë dëmtu, sen nuk kam fitu, veç ka janë dëmtu. Edhe të nalë të menu, më thash, pse më rëbune, si individ nuk muj me bo kurgjo, ta nuk po donë. Ju keni qitë sen në terezi, ju si interesa mo për Hashimin. Veç plap, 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 media kishe pa e ke pidu. Pidu, as Kadrin, me kom i desht ju, ju keni fuqi, keni ndikim, Memli Krasniqit, po i thëmë drejt për drejt, si kryetari i partisë, me thirrë në protest, me pa bota që shqiptarët janë kundër asaj gjykatës speciale. Se po protestojnë, po pasha Zotin, bira veshit nuk janë. As që i shkon menja veç del hajt sa për sy e faqe, kishe pa e ki po flas diçka në media. Jo basa me fjalë, nuk shkojnë të sen me vepra. Une s'di çka ma po ma shumë, kom fol, sa kom mujt, kom knu, sa kom mujt, jam rreziku krejt, une vetëm nuk muj boj kurgjo, të më kish lo mu Hashimi, kryetar të Partisë Demokratike të Kosovës, atër kom pas ndikim, kom pas edhe me thirrë protest, kisha pas, do më thonë, plotësisht fuqin për me veprue. Po, i ka lanë këta kolerat, e pasha Zotin tash, unë po shpresoj që Hashimi e din tash, atje i ka ronë men, që njerëz që i ka afrue, nuk i ka të duhur për atë vene, po tash o pak vonë, e ju, që që po i thëmë, po dëni më magradit, edhe partinë, edhe politikën, po se po, se s'ka politikë në Kosovë, Kosova është në shtet në kërraba, vallahi, veç janë KFOR-i, edhe Amerika këty, se për dy orë të rrasë janë shkijet në Prishtinë, sa për këtë qeveri që keni e këta njerëz që keni tash. Po, falë të hujve që po na rujnë. Deri në kufi janë rrasë shkijet. Vallahi me ecë Amerika dhe KFOR-i për dy sahat, vallahi pasha zotin krejt Kosovën ta marrin. Ata janë atdhetar, ata janë ma trima se na. Na jem çkolana. Na trima jem veç me vlla, qysh me vra vllau, qysh me i bo sherr, qysh me rrejt, qysh me shpionu, qëto sene kem na, edhe të ligj. Na veç tutën e dim hak. Nuk po kam çare pa fol, N'dashi shani, n'dashi livdoni, n'dashi thuni bacin s'po din, n'dashi po din. Unë s'kam fuqi, amna mu ju fuqin për me vendos, për me morë vendime, këqyre, që ju kësha bo këty në ren. Pasha një zot që ma ka shti shpirtin, o s'kësha dalë për asë rrogë, asë kurgjo, në britë dhe i që kësha shti. Një ka një. Kaloni mirë.